Drejtoria e përgjithshme e arkivave tashmë me një klik bën të aksesueshëm 85.000 materiale fotografike online që lidhen me zhvillimet politike e shoqërore në vend përgjatë viteve 1939-1990. Fotografit përmbajnë veprimtari të jetës shoqërore e politike, krerët e lartë të shtetit komunist, pasqyrohen në aktivitetet të ndryshme, por përmes këtyre fotove del në pa dhe jetë atyre private. Krijohet një panoram më plot, aqë plot sa është e mundur, përmes imazhit dhe jo thjesht përmes fjalës, të gjithë periudhës së luftës. Po ashtu edhe për periudhën e komunizmit. Bëhet fjalë për një mori shumë të lartë fotografish, janë fotografi që nga jeta intime e drejtuesve politik deri në jetën e tyre politike. Janë fotografi të një game shumë të gjerë. Sipas drejtorit të këtij institucioni Ardit Bido, fototeka DPA-s është renditur e dyta në rang vende, pas Marubit, për nga materialet që zotron. Së shpejti, me digitalizimet e reja të cilat ne po vijojmë dhe do të përfundojmë dhe setën e tretë, besojmë se do të jemi fototeka më e madhe në vend. Tashmë përmes platformës online, çdo qytetar mund të aksesojë falas dhe në format të dallueshëm fotografit. Gjithashtu, fotografit mund të blehen me rezolucion të lartë. Rreth 85.000 fotot e digitalizuara së fundmi i bashkuan pasurisë prej 86.000 imazheve të publikuara më herët. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.